shkruan Claudia Antomori. Enver Hoxha shkrujton e lata me libra mbi rrezikun e madh angloamerikan që i ka nosi Shqipërisë së vogël komuniste, por kohët kanë ndryshuar dhe bota është kthyer përmbys. Tani është Amerika e fuqishme që kërcënohet nga rreziku shqiptar. Jo më larg se 6 muaj më parë, një kongresmen republikan nga Ohio i quajtur Jim Jordan tonte tetonte çështjen me McGonigal përfshir marrëveshjet e tij me Eddie Raman. Zoti Jordan i shkroi një sër kërkesash për informacion FBI-s, por nuk mori asnjë përgjigje. Në fund ai akuzoi Departamentin Amerikan të Drejtësisë dhe Demokratët e Joe Biden për obstruksionizëm. Një javë më parë, një kongresmen demokrat i Marylandit me emrin Jamie Raskin kërkoi të miratonte një mocion për detyruar Jared Kushner që të dëshmojë në Kongres mbi fondin 2 miliard dollar të përfituar nga arabët dhe marrëveshjet e tij në Serbi dhe Shqipëri. Ironikisht, njeriu që e bllokoi mocionin ishte Jim Jordan. Pra, ai që donte tetonte Eddie Ramën për çështjen me McGonigal, bllokoi hetimin e Eddie Ramës në çështjen Kushner. Nëse do të ketë sërish ndonjë kërkesë tjetër për hetim të Eddie Ramës në SBA, nuk do të jetë çudi që njeriu i cili do ta bllokoi, jetë pikërisht Jamie Raskin. Vota e kthyer përmbys nuk është thjesht një metaforë. Shikoni faktet. Në kohën që opozita dhe kritikët e qeverisë në Shqipëri ishin në kulmin e euforisë, se afera me McGonigal i kishte dhënë fund një herë mirë aksesit e Edi Ramës në shtëpinë e bardhë, në Shqipëri mbërriti sekretari i shtetit Blinken, i cili e shpalli Edi Ramën udhëheqës të shquar dhe kryeministër model. Zhgënjimi i madh me McGonigal e la opozitën me një shpresë të fundit, atë të rotacionit politik në SBA, e ndërsa Sali Berisha dhe drejtuesit e tjerë të Partisë Demokratike deklaronin publikisht se zgjedhja e Donald Trump si president në SBA do të ndryshonte erën që fryn nga shtëpia e bardhë drejt Shqipërisë, Edi Rama u serviri në pjatë argjendi, dhëndrin e Trump, Sazanin dhe Grenellin. Panorama e madhe këtu është se Edi Rama arrin të bëjë dille me të gjitha krahët e politikës amerikane, e këtë nuk e ka bërë askush deri më sot, as Putin, as Xi Jinping, apo as edhe Irani. E ndërsa fuqit rivale mundohen të ndikojnë zgjedhjet në SBA përmes sulmeve kibernetike apo metodave të tjera të sofistikuara, Edi Rama e bën manualisht, përmes dilleve. Deri më sot ndryrja e vetme publike nga jashtë në një proces zgjedhor amerikan ka ardhur nga kryeministri i Shqipërisë kur quajti Donald Trumpin një turp dhe fatkeqësi kombëtare për SBA-t në kulmin e fushatës elektorale me Clinton. Tashmë që zgjedhjet po afrojnë sërish, duket se qeveria e Shqipërisë, të më thënë Rama, po bën marrëveshje me kampin e Trump. Ndaj, sado që sharake të duket, nëse ka ndonjë rrezik të madh për influencë të jashtme në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara që po afrojnë, kërcënimi kryesor nuk është Rusia, as Irani apo Kina. Deri më tani, kërcënimi kryesor potencial duket Shqipëria e vogël, fuqia e së cilës me sa duket buron nga adhurimi i amerikanëve për Ben Franklinin, mazhi të cilit është përjetësuar në kartmonedhën e hijshme 100 dollarshe. Putin dhe të tjerët të mbajnë shënim se kanë shumë për të mësuar nga manuali se si kompromentohet një agent i lartë FBI-e deri tek blerja e kredive në të dy krahët e politikës amerikane.